si mund të mësoj sa Allah hua zhoti vetëm që meriton të adhurot? Si mund të mësoj këtë gjë? Vetëm duke thonë fjallën la ilahi la Allah? Jo. Më thanë, ka shumë mënyra për të arritur deri të përfundimi sa Allah hua zhoti vetëm që meriton të adhurot. Mënyra e parë dhe majë rëndësishmja është meditimi rëth emrave të bukur dhe cilsive të për, përkryera të Allahu të madhuruar dhe meditimi i rreth veprave të Allahut subhanahu wa taala që janë veçori e tij e të cilët janë të përkryera. Meditimi rreth madhërisë së Allahut subhanahu wa taala. Të gjitha këto të detyrojnë, domethënë, që ti të japësh mundin tënd për të adhuruar këtë Zot të përsosur, të cilit i tekon çdo falëndrim dhe çdo madhërim i cili është i lartësuar dhe i cili është, më thënë, deri në përsosuri, është i bukur. Dhe jo rasisht në Kur'anin familar, gati se gjdo ajet kuranor përfundon me ndë një emër pre emrave të bukur të Allahu të subhanahu wa dhala. Andaj përsëritja kaq e madhe e emrave të Allahut, që në vetën ngërthejnë cilësitë, e Allahu subhanahu wa taala, atributet e Zotit. Për arsye se kur thuhet për Allahu subhanahu wa taala se ai quhet për shembull quhet i gjithfuqishmi. Tho kjo tingëllon në gjuhën tonë sikur sa është mbi emër, si është sikur sa është atribut. Mi po në fakt ajo është emër i përvetshëm i Allahut El Alim. El Alim i gjithdijshmi, Po gjithashtu të regon se ashtu si që është emërtu me këtë fjalë që në vetën partë një kuptim, a i kuptim është atributi Allahu të spanë huadha, që nuk ndodhë me krijesat për arqyë se kriesat mund të kenë emra të bukur, mi për në realitet tjenë ata shumë të këqenë, dhe nuk përputhet kuptimi e emrave të tyre me realitetin dhe me gjengjen e tyre. Kurse të, të, të. Allahu s'panë, a i që është i përsosur, më dhënë kjo është e përputhur një për qenda. Ashtu sigur se kur se quet, kuptimi e mëritëtia është edhe cilësi e Allahut s'panë në humë